Mosu shetësoni nëse telefoni ju bie në ujë, pasi tashmë fal një pajisje të quajtur Redux, nuk do të ketë më asnjë pasoj. Ky është një produkt që do të jap jetë telefonit tuaj dhe nga dëmet më serioze nga uji. Mund të hiqni të gjithë ujin nga aparati dhe me një kosto shumë të ulët. Në këtë mënyrë, nuk do të duhet të blini një telefon të ri, thot Reuben Zielinski, themelues i Redux. Por si funksionon Redux? Vepron si një dhomë vakumi dhe avullon të gjithë lagështirën në telefonin tuaj. Në më pak se një orë, telefoni juaj fillon punë sërisht. Ne kemi 200.000 antarë në programin tonë dhe kemi bërë 15.000 eksperimente, vijon Zielinski. Por Redux nuk të shpëton vetëm telefonin, por edhe orat smart, kufjet apo edhe pajisjet e tjera teknologjike. Është një zgjidhje shumë herë më mirë se sa orizi. Dubai ka nisur ndërtimin e gradaçelës që do të kaloj edhe lartësinë e të famshmes Burj Khalifa, që është aktualisht ndërtesa më e lartë në botë. Kulla në portin e Dubai Creek do të kushtojë 1 miliard dollar dhe do të ofrojë pamje 360 gradë të qytetit. Një zëdhënës tha se ndërtesa më e lartë në botë do të jetë gati në vitin 2020. Sheiku Muhammed bin Rashid Al Maktoum tha se qindra punëtorë janë të gatshëm për të ndërtuar gradaçelën. Sipas deklaratave të bëra, thuhet se kjo kull do t'i kaloj 828 metrat.